Veteranët nuk kanë arritur marrëveshje me kryeministrin. Takimi që zgjati disa orë nuk solli rezultate pasi as përfaqësuesit e OVL UÇK-s e as kryeministri Albin Kurti nuk gjetën gjuhë të përbashkët. Kurti u ka premtuar se do të njoftoj përmes një shkrese për hapat që do të ndërmarë qeveria, ndërsa veteranët kanë paralajmëruar protest kur do që do të thirret seancë kuvendit. Protesta e veteranëve të organizatave të dalja nga lufta. Epilog kishte një takim me kryeministrin. Por as takimi prej gati 3 orësh nuk dha efektin e kërkuar për asnjë rënpal. Kërkesat e paraqitura nga OVL UÇK-s që të përfshihen në ligjin për pagën minimale, sipas tyre nuk gjeti mbështetjen te kryeministri Albin Kurti, i cili i priti në takim bashkë me ministrin e financave dhe kryetaren e komisionit për buxhet dhe financa. Kësisoj pak nëtësi do të vazhdojnë të shprehen për mes protestës. Kryeministri nuk u dakorduam, sepse ne kërkuam që të kthehet 3.1 pika, pika 3.1 që e kanë ndryshu kjo qeveri me kuvendin e Kosovës që me atë pikë 3.1 e kanë largu beneficionin e veteranit luftës që është me ligj që nuk mund tjetë më pak se paga minimale. Ne i thamë që kërkojmë që pika 3.1 të kthehet dhe në seancat që do të mbohen ne vazhdojmë protestat tona derisa kjo çështje të rregullohet. Ndërsa kryetari i shoqatës së familjarëve të dëshmorëve Gjavet Jashari theksoi se nuk kishte gatishmëri nga ekzekutivi për t'u përgjigjur kërkesave të tyre. Në radhë por duhet të bëhet kategorizimi në ligjin e ri dhe e obligon qeverinë e Republikës së Kosovës që të zbatoj ligjin e pagën minimale në ligjin bazik deri të bëhet kategorizimi i veteranëve të luftës së UÇK-s. Jashari tutje tha se institucionet bën shkelje ligjore për çka nuk përjashton mundësinë që t'i drejtohen kushtetueses. Ne ishëm ato për t'i thënë sy më sy, edhe kryeministrit, edhe ministrit se ke bërë shkelje ligjore dhe ne do t'i përdorim metodat demokratike, ma dje do të kërkujmë që të shkoj edhe për interpretim në gjykatën kushtetuese sepse ka shkelje ligjore. Pas takimit në një komunikat nga zyra e kryeministrit, thuhet se është biseduar edhe për çështje e tema të tjera lidhur me gjendjen e veteranëve të luftës. U bisedua edhe për çështjen e pastrimit të listave dhe mundësitë e bashkëpunimit në këtë aspekt, si dhe tema të tjera të rëndësishme lidhur me statusin dhe gjendjen e veteranëve të luftës çlirimtare të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, thuhet në komunikatën e qeverisë. Një ditë më parë, përfaqësues të organizatave të dalja nga lufta mbajtën protest disa orëshe para ndërtesës së kuvendit e të qeverisë për të kundërshtuar mospërfshirjen në ligjin për pagën minimale që është votuar në parim këtë javë.